Jemi rikthyer në transmetim për të vazhduar me një të ftuar special. Në fakt, nëse I rikthehemi muajit shtator, atëherë kur u prezantua edhe kalendari I Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, një ndër ditët e veçanta do të ishte pikërisht data 21 nëntor, ora 19:00, ora 7 pasdite, bëhet fjalë pikërisht nesër, ku do të ketë një premierë të veçantë, një premierë botërore ku do të vi David Tukici. Faleminderit që jeni me mua në studio. Është e vërtet në fakt që edhe ne mediat do të thotë kur prezantohet një kalendar me gjithçka që do të ketë një pjesë e gjatë e sezonit artistik të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, I cili ka qenë goxha I ngjeshur dhe vazhdoi të jetë, një ndër datat e veçanta që mori vëmendjen e të gjithëve ishte pikërisht dita e premte që përkon me nesër mbrëmë. Sigurisht, nesër mbrëmë unë paraqitem si kompozitor dhe dirigjent I orkestrës simfonike të radiotelevizionit, ku unë jam edhe drejtor artistik për 4 vitesh, dhe njëkohësisht një bashkëpunim me Teatrin e Operës, sepse unë kam shkruar një simfoni për bariton, kor dhe orkestrë simfonike. Dhe kjo simfoni pra kishte nevojë për një kor, dhe kori vetëm profesionist që ekziston në Shqipëri është kori Teatrit Operës, dhe kështu që unë pata një, kam një bashkëpunim me, me Teatrin Operës dhe Baletit, ku do të këndoj dhe baritoni mirë njohër Armando Likaj. Pra, simfonia është një gjini, është gjinia më e madhe e muzikës simfonike. Pa. Dhe për më shumë, kur në të, pra kur instrumentave I shtohet edhe vokali, kjo merë për masat maksimale. Dhe simfonia të cilën unë e kam shkruar, ka një gjatësi afërsisht 40 minuta, pra I përmasave të mëdha, dhe një simfoni që ka 4 kohë, pra 4 etapa të historisë së popullit tonë, një copës e historisë së popullit tonë, sepse unë jam frymzuar pikërisht në para 2 vjetësh, kur u festua 100 vjetori I shpalljes së pambarësisë, dhe unë aty shkruajta një pjesës të vogël, me një temë shumë të njohur, që gjithë populli shqiptar njoh, e një, si që është për më mëdhen, kënga e famshme, e cila u krijuar nga Mihal Grameno pikërisht në ditët, kur po shpallej pambarësia. Dhe unë jam frymzuar nga kjo periudhë e shpalljes së pambarësisë pra për të bërë kohën e parë. Dhe pikërisht koha e parë titullohet Shpallja e pambarësisë së Shqipërisë 1912 dhe fillon pra me këtë temën e njohur të Mihal Gramenos për më mëdhen, zhvillohet dhe në një moment të caktuar unë kam futur dhe një temë të Zotit që unë e quaj temën e Zotit dhe më tutje shpallet pambarësia duke cituar diçka nga hymni I flamurit që simbolizon shpalljen e pambarësisë. Pastaj për kohë të dytë sigurisht kam zgjedhur një nga momentet e rëndësishme përsëri të historisë së popullit shqiptar, sepse ne e dim nga historia që një nga plagët e rënda të popullit ton është emigracioni, pra janë eksodet biblike, do të thosha, eksodet masive, dhe këtë kohën e dytë unë e kam titulluar eksodet dhimbje dhe shpresë. Kam imaginuar eksodet që në kohën e Skënderbeut, kur shqiptarët iknin drejt Italisë, jo pse vendi ynë është përkundër si vendi ynë është një vend shumë I bukur, natyra I ka fal gjërat më të bukura që mund t'i falë një vendi, klimën e bukur me det, me mal, me ujë të mirë, me të gjitha të mirat, por mos si më thon gjestimi I mirë I Shqipërisë pra nga politikanët e të gjitha kohërave ka bërë që njerëzit të largohen nga Shqipëria, mendoj unë, dhe pikërisht un kam kapur këtë moment kur Shqiptarët, familjet e tëre janë larguar drejt Italisë, ku atje akoma dhe sot arbëreshët që ndodhen I këndojnë Shqipërisë, për shembull është një këngë moje bukur amore, që I këndon Shqipërisë adheut larg ku kanë lënë gjyshit e tyre, varet e tyre. Pra unë kam imaginuar të gjithë këtë largim të kësaj popullate drejt Italisë në atë kohë dhe me barka. Pra në kohën e dytë ndjehet ajo rrafja e barkave dhe unë kam futur atë korin me hund, domethënë me gojë të mbyllur, që simbolizon pra pikërisht të dhimbje që ka ky popull që largohet nga një tokë, po dhe një shpresë që mendon që do të gjejë diçka më të mirë në atë vend ku do të shkojë. Edhe në një moment del diedhi në mes të Adriatikut për këto njerëz ato bëktasin nga gëzimi, por përsëri kjo shpresë shuhet, pra kjo është koha dytë. Ndërsa koha e tretë, duke dashur të krijoj edhe një kontrast me këtë situatë dramatike paksa të popullit tonë, kësaj plage të vjetër,
kam bërë fitoren e luftës antifasiste nacional shqiptare 1924, një moment festiv, duke përdorë përsëri këtë temën e memorieut, duke u larguar politizimeve dhe duke menduar që memorieu është gjëja më e shtrejtë për të gjithë shqiptarët, pra dhe kam krijuar një fest dhe kështu që mendoj që vërtet thyhet bukur ajo dhimbja e nostalgjisë e emigracionit dhe koha e katërt është vendosja e diktaturës dhe duke lexuar atë librin e Azef Plumit Rno për me jetue, kam imagjinuar baritonin i cili është në rolin e Azef Plumit e pra e të gjithë martirëve që vuajtën në diktaturë dhe që ne tash e pam ku erdhi papa, ishin shumë që mbushën bulevardin martirë dhe pikërisht një nga këto martirë pra unë kam imaginuar Azef Plumin në zërin e baritonit Armando Likaj, që i drejtohet në mënyrë metaforike, çfaqu Zot, pse po flenë o Zot i madh, pse po flenë, e tjerë tjerë, unë dhe tekstin e kam shkruar vetë, i ngacmuar pikërisht i frymzuar nga kjo ngjarje, dhe kori që i drejtohet Zotit me thirrjet Osana, Osana, Zotit, pra jam lidhur në qikë dhe me fanolin, kur ka bërë Osana, Baraba, Marshi, Barabajt. Pra, kam ndërthurë shumë element, por gjithmonë me idenë që populli jonë e ka dashur gjithmonë Zotin, e ka dashur shumë vendin e ti, dhe me Zotin, dhe duke punuar, ne me siguri tashma do shkojmë drejt Europës të sigurt. Duket shumë interesante, në fakt, ti shkruash adheut, ti shkruash periudhave të ndryshme, duket sikur në art gjithçka merr formë. Pra, mund ta shohim në pikturë, mund ta shohim të gdhëndur, mund ta shohim në vargje, në simfoni, në këtë lloj krimi, në përmasat më të mëdha të saj, siç ju e thatë që në fillim. A është e vështirë të vi dhe të lexohet nga publiku katër kohë dhe katër periudha që ju përmendët? Kjo është edhe ajo dëshira ime. Unë kam punuar 2 vjetë dhe kjo muzikë e cila më kalon pa gjumë 2 vjetë dhe të them drejtën më shprish gjumi normal që kam pasur. Kam shkuar në radio televizion ku më punoj, në mëngjes herët kam baruar vonë, sepse duhe pa tjetër ta shprehja këtë që ndjeja unë në kokën time, këto nota që më gurgulonin në mendjen time, dhe mendoj që këto ditë duke punuar me orkestrën, me korën e operës, mendoj që unë ja kam harritur asaj çka kam dashur të them, sepse gjitha ajo që unë e kam ndjerë në kokën time tashmë po realizohet edhe orkestra që është publiku më i specializuar e ka pëlqyer këtë vepër, kori gjithashtu, baritoni gjithashtu dhe unë shpresoj që ajo çka kam ndjerë në zemrën time të shkoj direkt në zemrën e publikut, mendoj që muzika ime të emocionoj, ky është qëllimi im dhe mendoj që do të shikojmë atë natë, unë nuk dua të shes lëkurën e Ariut pa e vrarë Ariun, por mendoj që vepra është realizuar, unë si autor e ndjej të realizuar, do të dirigjoj vetë dhe duke dirigjuar vetë, mendoj se do të shpreh më mirë atë ide që ka unë kam djerë. Por unë kam dhe një surpriz po atë natë, sepse koncerti do të filloj me një koncert për piano, në tre kohë, po dhe koha dytë i kushtohet dashurisë, po kjo nuk është një vepër me program, kjo është një vepër të cilin vllai im e luan shumë mjeshtrisht pianisti Gens Tukici, dhe me qënë sa i ka një përvjetor shumë të rëndësishëm të detlindes e ti, unë ja dedikoj këtë koncert vllai tim atë natë, pra familjes time. Dhe pra kam dy gëzime në një ditë, dy dhurata për të dhurur, një për vllain tim dhe një adheu tim që unë e dua ka shumë, dhe që me gjithë shpirt dëshiroj që të bëj diçka të bukur, që ta lej për këtë adhe dhe që kjo vepër ndofta dëshira ime është që të luash çdo vit në 28, në 29 në dorë, sepse unë i përmbledh të ty këto festa, por një nga dëshira, një dëshirë tjetër ime është që kjo vepër mos të ngelet vetëm në kufit e vendit tim, po kjo vepër atë tekst unë mendoj ta përkthej në italisht apo dhe në anglisht, dhe kjo vepër të përfaqësoj dëshira, është gjithmonë të përfaqësoj edhe vendin tim, si një vepër dinjitoze simfonike. Po është një dëshirë. Këtë do të atërgoj koha me kalimin e saj, se sa do vlerësohet kjo vepër. Nuk është rastësi me qënë se ju përmëndët festat 28 dhe 29 nëntori, nuk është rastësi pra që kjo simfoni, kjo premier botërore vendoset pikërisht në këtë muaj? Jo, nuk është rastësi sepse unë e dija që ky ishte 102 vjetori pa mbarësisht, nuk është një jubile, por është 70 vjetori
I fitores së luftës antifashiste nacional-shqiptare. Atëherë unë doja që këtë dhuratë t'ia bëja popullit tim, vendit tim, pikërisht për 70 vjetorin e fitores së luftës antifashiste nacional-shqiptare, që një kohë I dedikohet pikërisht këtij 70 vjetori. Ju përmendët që ju është kushtuar një moment I veçantë, periudhave të ndryshme të largimit të shqiptarëve nga dheu, të detyruar në një farë mënyrë, sepse ne e dim shumë mirë që e duam vendin tonë. Një ndër të larguarit jeni edhe ju, nëse kthehemi në fillim të viteve 90. Keni patur ndjesi personale, eksperiencë personale të rrëfyer dhe të kthyer kështu në simfoni? Sigurisht, unë mendoj që Ky largimi im ishte me shumë dhimje, ishte për, jo për arsye politike, ishte thjesht për të kërkuar një jetë më të mirë. Unë punoj, si gjithmonë kam punuar në radio-televizion, për nga ana ekonomike, për të kërkuar diçka më shumë dhe për të njohur botën. Kjo ishte dhe bëra mirë, u largove me shumë dhimje, me një vizë nga ambasada, sigurisht, për të dhënë koncerte në Itali, dhe dhimbja ime ishte shumë e madhe. Unë vërtet I ka fizikisht, po shpirtin e kisha lënë këtu në vendin tim. Unë gjithnjë jetoja me problemet e vendin tim, dhe atje ku isha në Kalabri, në Katanzaro, vazhdimisht një gjoja Radio Tiranën, dhe unë kisha shumë miq këtu, dhe I kam jetuar me shumë dhimbje, sidomos atë tragedinë e Otrantos, që I vdiqen shumë shqiptare, do me thënë, Pata një dhimbje aq të madhe sa që më njëherë shkruajta një këngë, që unë erdha kënova dhe në festival, por nuk pati e hon, sepse kënga ishte e bukur, por nuk pati asnjë piano ku ta luaj. U luajta me një instrument elektronik që nuk më dha dhe mundësinë të shpresha mirë, pa një foni të mirë dhe ishte një këngë e bukur e goditur, por s'ka rëndësi kjo. Rëndësishme është që të gjitha këto ndjesi, këto dhimbje që kisha për atë dheun tim, që kalonte periudha shumë të vështira, unë I kam shprehur, mendoj në simfoni. Dhe është një eksperiencë edhe personale, se ndonëse unë ati jetoja shumë mirë, kisha sukses, etjere etjere, unë mendova që të kthesha dhe për arsyen që ti shërbej sa më shumë vendit tim. Ky vendit cili më rriti me sakrifica, du të them, edhe më dha shkollën, më dha mundësin, unë mendova që t'ja shpërblej në një farë mënyre, dhe jam 4 vjetë që jam drejtor I Orkestrë Simfonike të Radio Televizion Shqiptarë, një orkestrat më të mirat të vendit tim, dhe jam I knaqur që I kam të orkestrë, ku ja, unë të shqipoj dhurë kësaj orkestrë, dhe në përmjet saj edhe vendit tim një vepër të gjinisë madhe, me të cilën unë shpresoj, të paktën, të krenohet mund, po të krenohet edhe adheojim, në një të artme. Si e shihni bashkëpunimin pikërisht me orkestrën që ju e përmendët, me orkestrën simfonike, duke qenë se ju e njihni shumë mirë, njihni dhe periudhat të ndryshme që ajo ka kaluar, ndryshimet e kështu me radhë, si para largimit dhe pse në një pozicion tjetër, çfarë do thotë për ju bashkëpunimi me ta? Bashkëpunimi me ta për mua është si një kimist I cili nuk ka një laborator, dhe më thënë është e pa mundur të bëjë punën e kimistit, dhe unë si kompozitor të jem afër një orkestrë është një gjë shumë e madhe, sepse unë të shi 4 vjetë, organizoj punën e kësaj orkestre, bëj një kalendar një vjeçar, pra kam mundësi të zgjedh muzikantët më të mirë në përbotë shqiptarë dhe të huaj, t'i afroj pranë kësaj orkestre, të ketë shkëmbim eksperiencash, të luhen veprat më të mëlaja, botërore apo dhe shqiptare, janë lujtë të gjithë simfonit që janë kryu këtu, që nëmërojnë me gishtat e dorë, simfonit shqiptare, por me gjithë atë e unë ja kam bëj zmetin muzikë shqiptare dhe t'ja bëj më shumë në të artmen, dhe mendoj që gjithë kjo eksperiencë, pastaj, unë kam fituar nga kjo qëndrimi pra në orkestrë, se ne kemi luetur simfonit e Beethovenit, simfonit e Mahlerit, të cilat janë edhe ato me vokal. Pra Mahleri është po ashtu një kompozitori madhë Gjerman, Brahmsin, gjithë I kemi luetur veprat më të mëlaja botërore, sepse orkestrë radio-televizion shqiptarë është një orkestrë e përbërë nga të gjithë profesorë, të gjithë kanë baruar konservatorët, asnjë nuk është, do më dhe, pa shkollë të lartë. Pra janë me eksperiencë, janë muzikantë të Shteti duhet të ndimoj këtë orkestrë, për shembul, mungon një repart shumë I rëndësishëm, ja konkretisht unë të simfonia, me mungon perkusioni, kam një timpanist, kur duhet kisha 4 vetë aty, po ja, për munges, unë nuk arrit të bëj kombanat e kishë, se nuk ka kusht I bjerë, sepse nuk e kam perkusionin. Kjo është normale për një orkestrë, dhe duhet të kemi, dhe unë si drejtor në një tartme,
kërkoj me këmbullje që të plotësohet kjo orkestër me instrumentat siç është harpa, siç janë perkusionistat, apo siç ka gjithë bota, sepse ne nuk I lëmë mangut asgjë orkestrës së Berlinit, me përjashtim pra të një organizimi më të mirë dhe mendoj që duhet të ndëgjohet më shumë zëri I muzikantave për sa I përket orkestrës. Mos të lehet në dorën e administratorëve që të merren me futjen apo largimin e personave që hynë në orkestër. Këtë punë duhet ta bëjnë vetë muzikantat, të cilët me këshillin artistik zgjedhin muzikantat I dëgjojnë, siç bën orkestra e Berlinit, që është orkestër nga orkestrat më të mira në botë, ato merren në provë për një vit, nëse dinë të luajnë me orkestrën kolektiv dhe pastaj aprovohet hyrja e tyre. Dhe nuk ka mundësi që një drejtor, ndonëse mund të jetë nuk e di sa I rëndësishëm, ai që nuk është muzikant nuk mund të ndërhyjë në punë të orkestrës. Këtë punë duhet ta bëjnë specialistët dhe specialistë të kualifikuar, siç janë dirigjentët apo kompozitorët. Shumë e rrallë. Cila është përshpëria që ju keni për nesër mbrëmje? Unë shpresoj që salla një herë të jetë plot dhe të kemi një publik të vëmendshëm që mos të duartokisë në mes të kohëve, shpresoj, po kjo nuk është një gabim edhe po duartokasis. Por mendoj që simfonia është si një roman, nëse krahasohet me letërsinë, dhe duhet lexuar I gjithë romani për të dhënë një përshtypje në fund. Nuk mund të lexosh një kapitull të tallesh, si më thon. Prandaj mendoj që këto vepra që quhen ciklike, siç është koncerti për piano apo simfonia me katër kohë, në përgjithësi ndigjohen deri në fund me qetësi, edhe mes kohë, edhe kohët ndigjohen të gjitha dhe pastaj jepet shpërblimi, duartokitet apo nuk duartokitet një vepër. Kështu mendoj edhe për simfoninë, që publiku të jetë I vëmendshëm, të ndigjojë të katra kohët dhe në fund kur mbaron simfonia, atëherë të kemë edhe shpërblimin, shpresoj të merituar të publikut, që të emocionohet dhe unë të marrë atë që ka vërtet meritoj ndoshtë. Kush është publiku që I afrohet këture premierave të më dha, por që nëse referohemi publikut shqiptar? Kemi po, një... Ne kemi të kryuar tashma një publik, ne qfaqet tona I bëjmë në Universitet në Arteve, që është një salë shumë e mirë nga në akustike, por një salë e vogël relativisht duke krasuar me salën e teatrit operas. Por kemi një publik fedel, I cili vjen në çdo koncert tonin, na ndjek me vëmendje dhe është vërtet një publik I mirë. Por salla e teatrit të operës dhe baletit është gati dy fishi këtij, kështu që neve do kemi një publik jo vetëm atë që na vjen zakonisht, por do kemi edhe njerëz të tjerë që nofta vinë për herë të parë. Por kjo s'ka rëndësi, muzika ime është e shkruar për të gjithë njerëzit. Mendoj që edhe ato që s'kan ardhur asnjëherë nuk duhet të tremben, se duke unë mendoj që para se të luaj simfoninë, t'ja shpjegoj dhe atyre që nuk e din çfarë kam dashur të them, t'ja shpjegoj se çfarë kam dashur të them dhe ato ta ndjekin me vëmendje dhe mendoj që edhe një njerëz thjesht nuk është e vërtetë që muzika simfonike është larg njerëzve, përkundër. Ne do të pyetja se këto lloj idesh janë të krijuara. Jo, jo, mendoj që kënga është gjinia më e vogël dhe shumë e bukur. Këngën populli ynë ka krijuar për shekush edhe ka bërë mrekullina. Jemi një poshtë popull jashtëzakonisht I talentuar në të gjitha fushat. Edhe kënga popullore jonë është kënga më e bukur në botë. Por do të thoya që dhe një simfoni, nëse shkruhet bukur, shkruhet me zemër, me shpirt, me profesion, mendoj që depërton dhe emocionon. Po arriti të emocionoj dhe të ngrej mornica, atë kompozitori ka arritur qëllimin. Por nëse muzika do jetë një muzikë cerebrale, që të mendosh se çfarë deshti të thotë ky me këtë tingull, atëherë këtu me fund, unë them që çdo efekt, çdo gjë duhet jetë në funksion të emocionit. Duhet që patjetër muzika të emocionojë, të shkojë nga zemra e kompozitorit te zemra e publikut dhe të ngrihen mornica. Po arrita këtë, unë jam I fituar, besoj nesër më ama, shpresoj. Shumë interesante. Do të mbetet vetëm do mbetet vetëm me një premierë? Është parashikuar ndonjë rikthim ndoshta në vazhdimsi apo nuk mund të them. Unë dëshiroj që nesër të ketë sukses shumë simfonia, shpresoj, të shpresoj, nuk është se kam një siguri, por dhe ndofta do të ketë kërkesë, ndofta nga qeveritarët që do të vinë, sepse që ndofta unë kam pretendimin të luhet edhe në Kosovë, meqense në shkurt atje është një përvjetor I rëndësishëm I pavarësisë së Kosovës dhe kjo simfoni pra koincidon që unë e kam krijuar këtë shi, ndofta do ishte shumë mirë që ta luaj edhe në Kosovë, do kisha dëshirë dhe nuk e di a do ta realizoj. Deri këtë shi nuk kam bërë asnjë përçapje, sepse atje akoma jo ka problem qeveria atje, por do kisha dëshirë që simfonia të luhet dhe
mundësisht të luash edhe për festat e 28-29 në ndrojë çdo vit, por për këtë duhet të pres vitin që vjen. Për ta parë. Për ta parë. Unë jam e bindur që do të ishte jo vetëm kënaqësi për publikun, por edhe për vetë teatrin kombëtar, t'ju ketë jo vetëm një herë në vit çdo përvjetor festash, por edhe më shpesh. Ju falenderoj për praninë në këtë studio. Ju falenderoj për këto vepra që i sjellni për publikun shqiptar dhe shpresoj t'ju kem sërish për bisedat e tjera. Ju falenderoj ju. Faleminderit. Mirë, ne kemi përfunduar kështu me këtë bisedë edhe puntatën e ditës së sotme për t'u ritakuar nesër në orën 17:00. Kalofshi bukur mbrëmjen, takohemi nesër.